Në zharnet. Ma një men. Me inxinjerit. Me inxinjerit tjetër. Me kryetarit. Edhe me inxinjerin ton tjetrin, Polon. Inxinjer, qa po bëjmë këtu? Këtu bëjmë themelet për montimin e bordure. Masi kemi vënë gjithë të pasionin për pullimin e ujërat bardha dhe ndërtimin e pusetave, tani po ndërtojmë themelin për vendosjen e bordurave. Me gjërësi 65 cm. Gjithandej, gjatësia e trotuarit që do të bëhet me 2.7 m, traseja e gjërë dhe 700 m gjatë, do të jetë për qarkullimin e qytetarëve, të fëmijëve, të shkollës edhe në qytet. Profe, ky është një fshat është një nga fshatrat turistik apo? Më të ëmbël që kemi pranë Knetës, pranë lagunës. Dhe e vërteta është që mendojmë që do jetë një nga bukuritë tjera natyrore që i ofrojmë turizmit shqiptar. Mendojmë që këtu janë disa 2-3 pika. Kjo është një nga punët e para që po bëjmë. Kemi disa projekte në mendjen tonë në këtë zonë për të zhvilluar. Kjo do jetë me ndriçim apo? Trotuari do jetë me ndriçim. 2.6, 2.7 i gjërë. Dhe... Sa kilometra është më një gjatë? 800 metra. 800 metra. 0.8. Një kaqë, për sotë. Kaqë. Majni mën, ju lutet, shikojni dhe njerë me vëmëndje, që ta kuptojnë pak më vonë se sa bukë do të bënë. Êshtë shumë do më të, është shumë. Êshtë ferishte e gjitha. Êshtë ferishte dhe që atje te... Në në ra deri në fund të fshatit, do bëhet qeditore e madhe për gjithë banorët e kësaj zone, për gjithë ata që duan të shohin, që do shohin nga perëndimi, lagunën, parkun në tutje, po edhe tokat e pyjtë. Ju bëjmë thirrje banorëve që janë këtu, por dhe ata që janë duke punuar në ndihmë, të rregullojnë shtëpia, se na duhen shtëpia për të huaj. E janë rregulloni shtëpiat. Problemi jonë qëndronë që gjithë institucionet që ndodhen në bashkinë e Diljakës duhet të jenë të gatshëm 100% për punë. Ju falemrejt për mirë kuptimin. Ne në punë jemi, tani na duhen edhe tjerë në punë. Po pikërisht pra se tu në pjesë marje, pa do të punojmë. Ne punojmë, ne që jemi të gatshëm. Na duhen edhe tjerë.